Dita e tretë e vaksinimit kundër virusit COVID-19 në Shqipëri vijoi e qetë edhe sot në mjediset e stadiumit kombëtar të futbollit Air Albania. Mjekët vazhduan të ndjekin protokollet shëndetësore në vaksinimin standard të kolegëve të tyre, mjek dhe infermier të spitaleve COVID, të cilët po vaksinohen të parë. Shumë mirë, ja e bëra vaksinë, ndjem shumë mirë. Shpresoj që ta bëjnë të gjithë. Po patën mundësi. Ta bëjnë të gjithë, unë ndjem mirë për veten time, shumë mirë. Gjitha po i bëjnë. Unë isha pushim. E kam qenë pushim, sot po vete erda direkt, sa më lajmëruan erda. Grupin mjekësor të vaksinimit shfaqin një entuziazëm të matur për nisjen e shumëpritur të këtij procesi me 970 vaksinat e para, të cilin po e kalojnë mesatërisht 78 persona në ditë. Frigoriferet e posaçëm mund të ruajnë deri në 250.000 doza në temperatura -70 gradë Celsius dhe deri në 7 milion doza në varësi të llojit të vaksinave. Aktualisht ne kemi sasitë para të vaksinës Pfizer BioNTech dhe presim rreth 500.000 doza të tjera, për cilat e dim tashmë dhe që ruajtja është në -70. Ne kemi frigorifer të dizenjuar në dy pika qendrore në nivel qendror dhe ajo çka po bëjmë ne është që transporti i brendshëm këtu nga zonat qendrore në këtë pikë vaksinimi bëhet në temperaturën +2, +8 dhe shfrytëzojmë faktin që kjo vaksin mund të qëndrojë për 5 ditë në këto temperatura. Dhe ne sjellim në këto pika vetëm atë sasi sipas planeve ditore që kemi për të mos e nxjerrë nga -80. Ndërkohë që zinxhiri ftohës është i siguruar për vaksinat, sfida mbetet zbatimi i kalendarit të vaksinimit sipas grup moshave dhe rregullave të tjera. Mjek dhe infermier që po vaksinohen të parët nuk i fshehin dot emocionet që kanë gjatë këtij procesi 10 minuta, i cili erdhi pas 10 muaj sakrifica në shërbim të 10 mijë qytetarëve të infektuar nga Covidi, qysh nga marsi i kaluar dhe deri sot. Ne jemi trajnuar në Shqipëri, kemi 3 dita e tretë. Stadion, e cila në ka ecur dhe tani në ka ecur shumë mirë, dhe nuk kemi pasur nga asnjë personel, nga asnjë person që ka ardhur me vaksinën Pfizer, asnjë komplikacion. Një procedurë ngjashme me Tiranën do të zbatohet së shpejti edhe në dy pika të tjera vaksinimi që pritet të hapen, një në Shkodër dhe një tjetër në Vlorë, të cilat do të mbështesin spitalet rajonale me frigorifer për të mos ardhur deri në Tiranë. Në varësi të vaksinave ne mund të ndryshojmë dhe strategjitë e vaksinimit. Pasi është vaksina e Pfizer që kërkon një grumbullim të tillë, ndërkohë që nëse do të kemi vaksinë të Modernës që kërkon një ngrirje -20, ne kemi në nivele qendrore frigorifer -20, por kemi edhe në çdo njësi vendore të kujdesit shëndetësor 36 në gjithë Shqipërinë ngrirës të posaçëm për ruajtje vaksinash. Për më tepër, nëse do të kemi vaksinat të AstraZeneca-s që kërkon kushtet +2, +8, pastaj kemi mjaftueshëm kapacitete qendrore, kemi mjaftueshëm kapacitete në çdo njësi vendore të kujdesit shëndetësor. Për më tepër dhe në qendrat shëndetësore ne kemi frigorifer të dizenjuar për ruajtjen e vaksinave. Nga muaji mars i vitit të kaluar dhe deri tani në Shqipëri kanë humbur jetën mbi 1230 persona nga COVID-19, janë infektuar mbi 62.000 të tjerë, afro gjysmët e cilëve konsiderohen të shëruar, ndërsa testimet totale janë kryer në afro 285.000 raste. Për Zërin e Amerikës, Iliriana Golli, Tiranë.